هي جنة طاب وطاب نعيمها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، الله استندرشم do të vazhdojna me librin Beturinat e Gjahiljetit, të pika e tretë të cilë kemi mbetë, se njeriu pasi që ta heke prej vetës e vetë një vest të keqë, një cilësi të keqë, duhet të ambjellje apo të adaptoj vetën e vetë me një vepër gjest të mirë. Dhe ne cekëm javën e kaluar për çështjen e sahabeve, për çështjen e selefit, se si Omar ibn Khattabi ka shku te Abu Ubejde dhe ju ka thonë komandantave vetë, emiratë vetë, na i tregoni shtëpia, do të thotë se çe keni jetën, a keni ndru apo jeni qata. Dhe thamë ne lam në pjesën e fundit ku Omar ibn Khattabi thotë, Omar ibn Khattabi para mendoni thotë, neve na pas ka ndru dunjoja përveç zëtia Abu Ubejde. Omar ibn Khattabi e thotë këtë fjalë, para mendoni vëllezër të ndershëm. Dhe thotë, asa zahide sa janë asketa janë konë në këtë dunjo. Dhe thamë Allah së të ndërshëm që sot dhe të flasna e dhilletun alel mu'minin. E dhilletun alel mu'minin, fjale e dhille vjen në nëshmim, amon këtu nuk në nëshmim. Këtu ashtë për butësi dhe që e ullë vetën tënde. Jo që e nëshmon vetën tënde, por këtu vjen që je i butën dhe i besimtarit. Dhe thot e dhille dhe thot që ka thoni Ibn Abasi, këtu ashtë e dhilletun alel mu'minin të jesht i butë si kur baba ndaj fëmijës. Si kur gazda ndaj robit, kurse do thot i ashpër ndaj qafirit, është si kurse ashpërsia dhe agërsia, ashpërsia vrasht ndaj jo besimtarit. Këtu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah së të ndërshëm, butësien e besimtarit me zveti është një cilësi që e donë Allah subhanahu wa ta'ala. Cili popull e ka këtë cilësi të butë, që është i butë me besimtarin, është i mëshirëshëm me besimtarin, Allahu subhanahu wa ta'ala këtë popull e donë. Këtë loj, këtë kalibër të njerëzive, Allahu i donë. Edhe ne, a dojmë që Allahu subhanahu wa ta'ala të na doje? A kemi dëshirë që neve Allahu me na dashtë? Ti nëse e donë Allahu subhanahu wa ta'ala, atëherë duhet që ta dojsh, dhe thotë këtë cilësi që ti jesh i butë me besimtarin. Nëse donë të jesh i dashur i Allahut, nëse donë të jesh ai njeri i cili për një me keqef me dashtë Allah subhanahu wa ta'ala, Allah thot në Kur'an, ja ejuha alladhina amanu, men jartadda minkum andinihi, fesaufa jeti Allahu bi qaumin juhibbuhum, wa juhibbunahu adhillatin, alel mu'minin, e izzetin alel kafirin, ju gjahiduna fi sebilillahi, wala je khafuna laumet e laim. Allah subhanahu wa ta'ala thot në këta jet, o ju të cilit kini besu Allah subhanahu wa ta'ala, man jartadda minkum, kush bën ridda, do të kush bën këthim prej feje, do të është musliman, dhe prej musliman bëtë shka, bëtë qafir, Allah i narujt. Dë thotë bën rridi, a këthen shpinën dinit Allah subhanu tala, e mohon fejnë Allah subhanu tala, fesohu fejnë atillahu bi qaumin, si të bojnë një rridi jo, si dilni prej dinit Allah subhanu tala, Allah unë ka me pru një popull të tjetër, ju hibbuhum të cilët i donë Allahu, vë ju hibbunahu edhe ki popull që vjen, edhe këto e dojnë Allah subhanu tala, qërë cilësi e kanë, e dhilletin alel mu'minin, janë të butë me besimtarët,
janë të mëshirshëm me muslimat, izzetin alel kafirin, janë krenar, janë të fuqishëm, nuk e ulin kokën e tyre ndaj qafirit, nuk i përkullit qafirit dhe nuk nënshmohet pranë qafirit. Edhe nëse ti je i dopt, edhe ti nëse je i dopt, je i lish, s'ke mundësi, a mund duhet të ambash krenarin tënde ndaj qafirit. Zguzon me ullë vetën tënde. Zguzon besimtari me u ba dervish. Dhe ti krenarin tënde duhet të ambash. Kurse ti duhet të jesh i but me besimtarit. Thotë të që awalë si fetim, thotë cilësia e par e këtyra ashtë, e dhilletin al mu'minin, është i but me besimtarit. Thotë hoxha, inë në ma shedidul esef. Ne, për fatë të keqë, duke në udhim, duke... sot thot ne në këto dit e shifna qartë se është e kundër të ajetit mes besimtarve. Allah subhanahu wa taala thot të jesh i but me besimtarët, kurse ne sot ditët e sotme jenë në të paqartë ajetin e kundër ta. Fe dhilletu lil kafirin wadih, i nënçmuar para qafirit, i but para qafirit, a këton, kurse azgon dhe trim para besimtarit. Edhe kjo e dukshme e qartë është. Kur i vjen një shka një qafer, minjerë thot, izvini, a, ma, më falë, une, ty, po, a më në kërë besimtarë, do të unë dëvrasë, ty së më njëfë më në kush jam, une të fshinj, une s'lo me dalë pishpijë, une ta bajket, une dhe pula stilo gjallë, une s'lo me marë frim, ty së më njëfë kush jam une. A, ma shallah, kërë besimtarin dhe besimtarit, ka zonë fuqi. Kërë ndë besimtarit, e merë armën minjerë. Kërë ndë besimtarit, ja zë rrugën me njëherë. Kur ndë e besimtarit, e nënçman. Kur është ndaj shkavit, ndaj e besimtarit, e shër, sa i mirë bëhët, vëllo dhele dhe pi kafe, dhele vëllo në japë në i dark, dhele vëllo në i thotë zotri, dhele dhe vëllo kërkondim, dhele, kështë me rrath, Allah i në rujtë. Allah i në rujtë. Vëllaj cilësi, të cilët të hoqët, të thotë e qartë, ditët e sot të shë bëqartë. Dhe thot, është i egr me besimtarin, kur që është i but me jo besimtarin. I në ke, hi në tem shifë i shëvari lë muslimin, thot hoxha, ty thot, kur hjecës në për rrug të muslimanve, thot, la të gjithë ahat ju rritë njërë hama ahadan, rral me gjithë, nuk e gjon apo as njonin që donë të mëshiron tjetërin, Allah në rritë. Nuk e gjon, as njonin. Si cili donë me hongër njonin tjetërin. Si cili peshki madhë, dhënë ta hongë e ja peshkin e vogël. Pa edhe i vogli dine kërë bëti i prapë, dhënë ta ojat madhin, Allah, Allah. E që diqme. Thot në gjdo vend, fikull një meken, në gjdo vend, fisë e jarat, në përkjera, a e ke poj. Në ndodhë dhe neja, në Allah në falë. A i donë me hi të ti të të vëzit, a i donë me hi këto ti prinati, ja, ha? E ki do me hi me i notë? Ja, rjegër. A i qonë ti qonë, a i qonë? Të risa, vetëm nuk cakrohen kjera, ta nuk është të vërteta. Për i nati, se nuk më thotë më falë. E di, zdo në mja shlu marudhën? Allah i në rujtë, akuton. Thot edhe naftë të pusë, të nga rejnë cilë të zonë e vendin. Cilë i akuton, botë kërse së shë, edhi, të shtinjen, edhi, i parit hipje, të zonë e një vend të ullet në karike. Thot, fishira, shej, thot, kërë shkësh me vlejt dikut edhe në market, a i tu priti, pak si pilon, që e ke bleti, që para ti ta pagu, që që kështë ti ma shpejt. Allah i në rujtë, thot, në gjdo vend, në pazar, në qendra të rektare, hatta fil mesajgjit, teri sa në dhe gjamia. Teri në sa gjamia, adi, gjiksin e, kutja kalzon gjiksin të në gjami, vlovi tanta, vlovi jot i cili janë saf me tia, vlavi jot i cili përkullet për Allahun, vlavi jot i cili bjen sejde, këti do t'ja qalë në shmus këta, këti do mi kalzo asgën lak. Allah i narujt, a nuk është e vërtet, Allah i zërë? Venjeron, ditë në gjumon, kur del pijaminje, kalabalak i matha, dikush t'a shkelkomen, dikush shtinjen, dikush t'ingret t'a këpucet, a i dhevit shkon ka kria, a këtan, dikush t'a përlin setrën t'onde, ti minja re këshipë, e dhe me kushon që më shtini, a nuk e vërtet, a? Edhe do me kalzu kujt, a shpërsi vlavit tanë, subhanallah, kjo është Allah së të ndërshëm një dukuri negative e cila është në mesin e besimtarve, e cila s'duhet të egzistan, kërsa Allah subhanallah të alat ka përshkrujt ti je i but, je i mëshirëshëm, je rahmet gjih me ka me besimtarin.
Dëgjit kull ju rritë një kull akharin, e shesit si cili do në të hajë tjeret. Shej agjib, thot hoxha, sënd e qudichme, ku është morali akhlaki muslimanve. Ku është që besimtar duen të duen në mezveti, që ka thonë pengameri sallallahu alesem. Ku është mëshira që duen të akin besimtar në mezveti. Ku është butësia që duen të akin besimtar në mezveti. Në mungon? Në mungon, Allah së të ndërshë, në kemi cek edhe në gjuma, khutbë në pengamerit sallallahu alesem, sielën e pengamerit alesem sallallahu alesem, që i ka thonë Muawi ibn Hakemit, ka thonë që kjo është namaz, nuk lejot me folë. Kjo është veshë me i bëjë badet Allah, të thotë, asë më shajti, asë më rejë, asë më fëndojë. Sot vallaj pak me së mishku për qefi ta shonë nonën, po, kur pa mankon disa vlazni për në Facebook, se dikujt ja kanë shajtë gruën, ja kanë shajtë nonën, ja kanë shajtë muatrën, këto rrujnë a zotë të kalzu se unë e mbroj të vërtjetën, unë e foli hakin. Hakin me ja shajtë dikujt nonën, muatrën, vajzën, gruën, Allah i narujtë. Qërë haki e të mbrojtë me ti? Ti e të mbrojtë shajtanin. Me prek dikon ndër, Allah i narujt. Allah i narujt o lezer, kjo musibet, kjo fatketësi. Dhe thot, ku është ajo mëshira jote? Ku është ajo butësia jote? Kjo është ofendim, kjo është nënçmim o lezë të ndërshëm. Qërë morali, së është ki morali besimtarit? Së është morali pengamerit a.s. Pengamerit Allah thot, në të rëganë kisë habithët, asë më shajti, asë më ofendoj, asë nuk nënçmoj. Dhe thot, por më tha kjo nuk lejot, kjo është namaz, këtu du të mi bëj badet Allahot, subhanahu wa ta'ala. Paramendojni, ai sahabi tjerë mere e bon nevojën në gjami, paramendojni vlazni, nevojën. Ndallot e kri nevojën e vogën në gjami, mrejna. Sahabë nërmëzohën, pejgamberi thot, lenja, mos e ngucni, në të asohës, je ka njësë, shka mi bo. Pas ta e fkat o filan, nuk ka qështu, nuk banë kjo vend namazit, kjo vend ibadetit, do të menja një kofu i gjunja të i vendit. Do të dy sende, na tregon mëshirën dhe edukatën dhe si duhet të sjellmi kur njeriu gabon, por një të nga në kalze për nga meri sallallahu alaihi wasallam se si pastrohet toka nëse ka urin. Toka, shumë dhe në livat, një ka kërë, ja gjunë një kofu i dhe pas, po të pastor. Lahët, toka dhe mush me boj ibadet ati. Shikoni dy sende, butësin, edukatën, sjellën, si duhet ta mësojmë njëri ku gabon, po na kallëzohet dhe si duhet ta pastrojmë vendin aty ku krijohet nevoja. Kjo është vëllazër të ndershëm që ne duhet të marrë edukat për pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Ndoshta thot hoxha do waqat taqul li madha asna, ndoshta thot ti do të më kthesh mua kur them kështu, po çka të bëj? Sot çështu është në sjellja e njerëzve, si mos jashtosh nonën dy herë, ti kot me të sërmirësh vesh. Ha? Të ka të qëllue për një me, stakëfirullah, kjo është, e vërtjet e ti të mobe se zban a i qonë, mobe kur të shë, e di pëse une, a, ka, për nuk e pata pëse më keq kuptuave, a u dhubila, dhe të sielin e besimtarit e ignoran, përshem nëse kalzon edukat, nëse kalzon sielje, nëse kalzon mëshirë, a i të nënvlerëson, kurse si t'ja këthesh në formën e ti, në kalibrin e ti me të shajtme, me ofendime, apo njëntin lojtë, am njëf kush jam unë, a ke pas unë me mu? A i thot, më njerë thot, ka dalë, nuk e patën pak dhe shetë nga cmu, sa je, a këtala, je nërvës, a jo. E ndronë formën, subhanallah, Allah i narujtë. E thot, njerëzit, thot hoxha, thot, më njerë përgjegja, thot, qështu është morali njerëzive sot? Lë njën fa ma humila të amullu, thot, nuk ka dobi me njerëz përvec se musil në këtë formë. Por shumë, egr, ashpër, ofendim, e shajtëmje, edhe Allah në rujtë, kemi posë sende prezente o lezer. Vallaj, kjo është jo loti me dalë prej synit, për gjaki me dalë prej synit. A i thot, ke frikë Allahot, nuk është e vërtet, a i bërtet në telefone, i thot, e qka mos ki qitri, thot, gjerë se t'i zdike me folë. Ha? Ja mërë të luar, thot, unë ta bojnë, e ta këthej, e ketë, thot, ka dalë me musu gjutë, do mirë në veshë, ku po zati e këna? Ki thot me edukatë sjeli, a i e shanë. Ki thot, gjerë se t'i zdi me folë me to, hec, vjerë ma, a dhe ja shanë, me ka krejtë. Do të ka dalë për ku i e këtë në dëmirë në veshë, pëse me propunën këtë deregje. Allah i në rujtë, o lezër. Kjo do thotë që pas hapave shejtanit, pas e veprave të shejtanit, pas të shirave të shejtanit, thotë e kul hedha fem khati o suluk shein, thotë hoxha thotë, unë i di thotë që kjo është kuptimi gabuar, i cilë është përnda kjo sjelën në përz njerëzit, por thotë ti shkos pas ajeteve të Allah, subhanëve të Allah. Ha? Allah thotë kuran, wala tastawi al-hasanatu wala sayyi'ah
ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميم. Thot nuk barazot e mira me të keqen, Allah subhanahu wa taala. Itfa billati ahsan, ktheja me të mirë, subhanallah. Qish mora i të shon, ai, ktheja me të mirë. Bonusi kur hurma që kanë thonë, i gjun gura, jo gjun hurma. Dardhë si gjun gura, e ta gjun një dardhë, s'ta gjun një gurë. Molla si gjun gura, e ta zrep një mollë madhe, subhanallah. Bonu thot, ktheja me të mirë. Thot se nëse ja kthen ti ati që ta bën të keqen me të mirë, ndoshta që i armiku jot nesër do bëhet mik i dashur joti. Pre sjelljes tënde që ke, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hadhin adhim. Thot kat nuk mund ta bëjnë, nuk mund të përballojnë kësaj, përveç ato të cilët kanë sabër dhe kujt i ka dhënë Allah subhanahu wa taala kush ka pas nafaq të madhe. Do thot se më ia kthi dikush me takthime të keq, që e ti më ia kthi me të mirë pak është, e di? Është rond. Do thotë që është vështirë në jafsin me bo tërbije, me bo edukatën në këtë formë. Thotë këto ajete duen, thotë pa tjetër, thotë hoxha, thotë që të dalën në majdan, të ndryqojnë. Se, thotë rëgjullën dëfa kebit kete fihi, fa u ka ke lel ardhë. Thotë një njeri ka jetë, thotë kam shumë me shpatë. Thotë tu hecë, bum, atë ka ndodhë dhe njerë në pazar, tu gutë, të kam shuë, thotë kardzuë. Kumë vë kullëhu ana asif, thotë si që është ti, ajtë në tamë shojë, dërdzoj, si që është më falë. Se gabova, qysh morën fal, mu më kardzu dhe unë mi thonë ata e më fal. A e thot morën më kam shu, qysh unë me i kërku falje. Po morën thuj, të qu dhe thuj më fal. Ma bun halal, unë e kesh gabim. Thot pa shalon, që ka me thonë? Aj. Që ka me thonë? Për shumë, aj dërdzon, aj dëmton, ti qu i thuj e më fal. Thot që ka me thonë? Thot jo, aj qële, thot të këshirë në, që këshu edhe të këshirë, aqë. Gëllje mova, këtë në kuj po të sitë, pëse së shirë e ti. Thot, kjo është e para, thot, por një të ndit a thua në njëri tjetër që shtu të të ndodhë dhe të bojë, ja. Pa qare ti i tretë, jësi i katër, ka me thonë, një bëm falëse, unë dëmtova. Nuk janë këtë njërëzë që shtu. Dë qëllojsh ti i tretë, apo të i katër, apo të i pesi, ka me kuptu, këtë një bëm falëse, unë dëmtova, jo ti. Edhe pse, dhe thot, që ka pri loj të njërzime, të cilë s'ka dërt, edhe pse të fendon, edhe pse do thot Sulman, do thot një se ka dërt hiç edhe ka qejf që ti je fajtor. Do thot ka qejf çdo herë që ti ajt dole asmi dole fajtor. Por do çollosh njerëzit se cili ka më pranu gabimin e vet dhe ka më pa që ka gabu. Kam dëgjuar në Kairo kur jam kon për një hoç tregojnë që ka kon autobus. S'ka pas kerin e vet. E dini ato autobusat që i mban ato na për tramvaj kush ka zënë për Stamboll ka tramvaj të mbadorën kështu vacën. Alla që ju kon guta vet, ti i keç, e di. Edhe e ka po që është hoqë, i thot, me të mamshu, së mamshon, edhe e mba atë, edhe kur lëviz dhe fëllu, vup, ja fut në kryje. Edhe, thot, fële më ndëjë, që këtë i pojnë, të në hejecen. Prap jam shonë, këtë anë një shlonë, edhe kurse, edhe jaftëpuzi, kur lëhatat, jam shonë, dyherë, tryherë, kësë jak të rinjë, të dalloj që fërle, fële më ndëjë, e këtë anë. Kur zëri pri ato e tramvajt, apo jaftëpuzin, ki që otë bas, ki që konë dalavargjia, këtë anë. E, më falë, të qërë njëri jeti, ma këtanë. Që isha këtë nërë, dyjarë, trejarë, po të provokoj, po të mëshoj, edhe ti ma këtër me të mirë, dhe i bënë asjat dhe këshillon, ki hoqë, konë, edhe pastaj ki uvzohet dhe bëhet pëjtë mirëve. Dhe thotë, sjelja e mirë, o lesë të ndërshëm, ashtë që i përfiton në zembrat. Për këtë zohet do të njëri u që të marë dhe të jaktheje me të mirë. Për këtë lesë të ndërshëm, do të siru bise jarët fejurit insana një murë bike. Dahu e murë, thot ti e të hecë me kerin tonë, dhe shën njëri që do në të takaloje, thot lene mërë në takaloje, lene të takaloje, fejda o kafe, fas të bira lej, nësajnë dalët, bon sabër mëra, thot inë në ke le të redin ma dhe hadethelu, thot se ti nuk e din ati që i ka ndodhë, ty e për shembol duke hecë me kerë, a i do në me kalu rrugën shpejt, thot ndalë mërë prite, thot se se di a i pse o të kalu rrugën, mos ka në i zarë, mos ka në i cmundë, mos do me marrë në ilaç në barnatore. Helbet, Allah alem, nuk e dina nëse që ka ndodhë me ta. Turitën zë uhnake, jekif bilbap, apo a i tjetër rritë e dera, do të bën sabër, prindit kaloje, a kutan, do të pa tjetër, për shkak se, do të nuk e dina asë njoni prej nëse qëfar halu dhe qëfar dhejti ka, a kutan, a i person. E do të që ne pa tjetër të adaptojnë vetën tonë në sabër, në këtë formë, dhe thot, Allahum urzëk në husnë në khulluk, o zot në furnizo me sjeli të mirë.
Se ne thot kena nevoj, thot inë në bihajgjetin, se ne kena nevoj që të kalzim butësi mes besimtarve, që ne të tregohemi të mëshirëshëm dhe muslimanve, kjo është thot një ibadet i haruar në mesin e besimtarve. Është një zakon, një tradit e cila akon ma heret e selefit e të parë tonë, kurse sot nuk ka, e thot ne, Lijujet thot që ne ta ripërtrim imanin ton dhe ta ripërtrim në këtë vepër të cilën e kena haru mes besimtarve, thot Allahume gjedi del iman fi kulubina, o zot na ripërtri imanin në zemra tona, o zot thot urzuk na kalben gjedida, o zot na furnizon një zemër të re, khalisan lek, e cila është e sinqert, e pastër, vetëm për ti ja Rabbel Alemin, dhe kështu Allah së të ndërshëm, mbarojna me këtë që besimtarit duhet jetë i mëshirëshëm, i but me besimtarin, kjo është një ibadet i cili në mungon në shëqërin ton islame, kurse prej veprave tjera të cilët duhet besimtarit i ngjallin, është Allah së të ndërshëm istighfari në kohën e sifirit, dhe që me bo istighfar në kohën e sifirit dhe që sunet i haruar që është mundal dhe me u kujtue dhe me meditu në krijesat e Allahut subhanahu wa ta'ala, që Allahu subhanahu wa ta'ala kërkon prej nesh që ne të meditojmë dhe të shikojmë fuqinë Allahut subhanahu wa ta'ala. Lusëm Allahun subhanahu wa ta'ala që Allahut të na japë sukses. Lusëm Allahun subhanahu wa ta'ala që Allahut na vonë prej tyre, që të zemrat tona të jenë të buta me besimtartë dhe të kemi sjellje të mirë, dhe lutem Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na falë mëkatet tona dhe të na bashkon në xhenetul firdaus. Lutem Allahun subhanahu wa taala që Allahu të ndihmon musliman kudo që janë, kom të forcon dhe me fitoren inshallah sa më shpejt tek zonë. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah e shpëlbof. Allahu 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 Allahu